Mirëmbrëma miq të këtij emisioni dhe ju dashamirës të shumë të sportit që jeni duke në ndjekur në këto moment. Noti, ky sport ndër më të hershmit dhe më me tradita në qytetin tonë. Situata aktuale që përjeton Noti aktualisht, arritjet dhe problematika e tij. Është kjo pikërisht tema e emisionit të sotëm. Për këtë të ftuar në studio kam tre pjesëtarë të ekipit të Teutës. Me mua sot në studio është Jurgen Fici, trajner i Teutës. Mirëmbrëma Jurgen dhe ishte erdhë në studio. Mbrëma, ju falenderoj shumë për ftesën, urime për emisionin. Faleminderit ju. Në fakt, Jurgen Fici është një ndër tre trajnerët që ka aktualisht ekipi i Teutës. Kemi në studio dy notarët e tjerë, është Dhimitër Noçka. Mirëmbrëma Dhimitër dhe të falenderoj që jeni në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Është rekordmend kontar në 100 dhe 200 metra stili shpinë. Dhe Joan Ceka, notari më i mirë i Teutës në stilin e lirë dhe në atë delfin. Mirëmbrëma Joan dhe mirëseret në studio. Atëherë Jurgen, cila është panorama e përgjithshme e Notit Dursak aktualisht dhe si është organizuar ky sport në këtë qytet? Atëherë Noti Dursak ka marrë një zhvillim, sidomos vitin e fundit, këtë vit që jemi aktualisht. Kemi numri i notarëve të Teutës është rritur goxha. Pra ka më shumë masivitet. Ka shumë masivitet. Biles para një muaji ishin në Maltëzi dhe morën pjesë për afër 21 notarë që nuk ishte ndodhur njëherë për ekipin e Durrësit të marrë pjesë më shumë notarë të gjithë grup moshave, duke filluar nga grup mosha 10 vjeç edhe më sipër deri te më të rriturit që është miki me Joanin. Po. Atëherë unë kam kontribu shumë për notin Dursak. U bëra gati. Kemi qenë notar prej vitesh. Për shumë vitesh, për afër 15 vitesh. Noti Dursak si çdo sport. Kemi përjetuar, le të themi, disa periudha të Noti Dursak në këto vite. Kemi përjetuar shumë periudha. Për afër, imagjino, për afër 10 vjet, 12 vjet, domethënë. Si kanë qenë zhvillimet e këtij sporti në këto vite? Atëherë, megjithëse jeni dëshmitar i duhet të themi pikë së pari që garat e para në Shqipëri janë zhvilluar në Durrës në 1929. Dhe kjo përbën një arsye që Teuta ka një histori. Një histori dhe një traditë të pasur. Kampione e parë e varet. Shumë vjeçare. Edhe kampionati i parë, siç e thatë, është zhvilluar pikërisht në Durrës. Po patjetër, duke marrë parasysh që jemi një qytet bregdetar. Dhe kjo na ka dhënë një plus. Në 1970 u hap pishina e parë në Durrës, që është pishina Tajdafa. Kampioni i parë i Shqipërisë. Kampioni i parë i Shqipërisë për i përket pikërisht bashkëqytetarit ishte. Për këtë arsye u vendos dhe pishina me emrin Tajdafa. Edhe garat e para në Shqipëri janë zhvilluar siç e thash te pishina Tajdafa, aty pothuajse pjesa më e madhe notarëve Dursak, gati 90% notarëve kanë notuar në atë pishinë. Pra të gjithë kemi një kujtesë për këtë pishinë. Juve për vetë moshën që keni notuar në këtë pishinë, pasi ka vite që kjo pishinë është e degraduar. Për shumë vite. Pishina është degraduar. Pa aty pas keni filluar dhe hapat e para në pishinën e Durrësit, pishinën publike. Ne diskutohet. Shkonim u servisim gati dy herë në ditë, një herë para dite, një herë mbas dite. Për dy vitet e fundit kjo pishinë nuk është vënë funksionim. Nuk është vënë fare në funksionim. Do ndalemi pak më vonë. Më vonë kjo sa i përket historikut, po përse i përket aktualitetit. Atëherë të Noti Dursak. Atëherë Noti Dursak. Si është organizuar ky sport qytetin tonë? Po. Mbas viteve 90, Noti Dursak pati një problem me për shkak të emigracionit. Si çdo sport tjetër. Po, si çdo sport tjetër dhe shumë notar Dursak u larguan për në vendet tuaja dhe kjo përbëri një problem. Krijoi një bëshllëk të madh. Duke marrë parasysh edhe problemin që ka pasur në vonë Shqipëria, më pas rreth viteve 2005-2006 u ofruan shumë element të ri, domethënë isha unë dhe i grup tjetër notarësh shumë të mirë, gati për afër 13-14 vjeç. Dhe aty filluan të merrnin pjesë nëpër kampionate, shpeshherë fitonim kupat për fëmijë të kampionateve kombëtare që zhvillonin në Tiranë të pishinat e mëdha. Edhe atëherë Teuta ka pasur disa probleme. Ka pasur disa ekipe realisht. Ka pasur disa ekipe që ka qenë Teuta,
një ekip privat Epidamni dhe një shoqat tjetër që u krijua më vonë Iliria. Këto probleme pak a shumë vinin për shkak të mos bashkëpunimit të trajnerëve me njëri tjetrin dhe klubit gjithashtu me trajnerët. Më pas u shkrin për sëri ekipet. Aktualisht sa ekipe ka ky qytet? Aktualisht kemi vetëm një ekip, ekipi Teuta Madhe. Pra janë shkrir këto ekipet e tjera? Janë shkrir ekipet e tjera. Para disa kohë ishte edhe ekipi Teuta Swimming, e cila u shkri dhe u bashkua me Teutën e Madhe. Me Teutën e Madhe. Tani më jemi të gjithë së bashku, po punojmë shumë që të arrim rezultate në kampionatet kombëtare. Shumë kampionate na presin, mbas 20 ditësh kemi kampionatin kombëtar për fëmijë. Po përse përket kushteve, pasi dihet që në mungesë të një pishine publike, po ndalim edhe pak më vonë nëse ka apo jo ndonjë të re lidhur me riabilitimin e kësaj pishine, por i bëni stërvitjet në një ambient privat. Po, si janë kushtet aty dhe si përballohet nga notarët dhe trajnerët? Nga pikpamja financiare kam fjalën. Kuptoj. Atëherë djemtë të Utës kanë pasur fatin e madh që para një viti u bën një pishim private dimrore në Durrës. Është ka qenë një ndimes shumë e madhe për ne, dhe para shumë kohësh ka qenë një minus për ne mos pasje një pishine private. Dhe ju i bënit mos gaboj në Tiranë stërvitjet? Po, shkonim në Tiranë, po thuaj se për ditë... Për tre vite? Koha, rruga, po edhe ekonomia... Pra shpenzimet të shtuara, le të themi. Shpenzimet të shtuara, një problem shumë i madhë, ishte e pa mundur të shkonim për ditë në Tiranë, të paguje rrugën, të paguje pishinën, koha për të mësuar ishte shumë e vogël, dhe gjithashtu kjo në pengoj që Teuta të merte edhe me grupë moshat. Dhe më tha, një prind nuk mund të asilë të fëmin 4 vjetë ose 5 vjetë në Tiranë. Se duhet tjetë në shoqërinë e prindit. Duhet tjetë shoqërinë e prindit. Edhe prindri nuk ka atë kohën e plotësh në punë, për okupimet e ti. Por kushtet e pishinës aktuale janë shumë të mira. Ofrojnë komoditetin e duhur për të stërvitur. Por duke qënë në ambjent privat të themi, duhet të paguni një kuotë financiare. Po pa tjetër. Normalisht. Atëherë, edhe pishina, si çdo sportet e tjera, ka ato kostat e vetë. Është sport bërgjes, sport që kërkon një standard, hyrje në pishin, por edhe mjetet, edhe pajisjet, materialet të notit, kërkojnë një pages. Janë të kushtushme. Janë të kushtushme. Ju, këta ambjente keni vetëm për stërvitje, normalisht. Po kemi vetëm darë, për stërvitje dhe për gara. Pse, mund të zhvillohen gara në një ambjente të tjilë? Po, mund të zhvillohen dhe së shpejti do zhvillohen dhe garat, bilis mas garat e marsi që janë bës disa javësh. Do zhvillohen pikërisht këtu në Durrës? Mund të organizohen në Durrës. Pa plotëson gjitha kriteret për gara zyrtare. Pa tjetër, të gjitha kriteret. Sa notar ka aktualisht Teuta, Jurgen? Kam parasysh të gjitha grupë moshat, por meshkuj dhe femra. Atëherë, ne morëm pjesë në Maltezi me 21 notar. Ky është një numër shumë i mirë në krahasim me... Pra do të thuash që ka masivitet? Ka masivitet. Por mund të them që në garë të arshme do paraqitemi mbi 25 notar në kampionatet kombëtare për gjithë grupë, sidomos me për ekipin e parë, kam fjalën, që janë notarët profesionistë. Pastaj për fëmijët e vegjël, ne po punojmë edhe me grup moshat nga 4 vjeç deri e më të rritur, po kjo është shumë rëndësishme. Puna me grupë moshë, sidomos në fëmijët e vegjël, është shumë rëndësishme sepse punojmë me ritme një akademi e noti, siç po punohet edhe në Tiranë kohët e fundit, dhe duhet i kushtojmë shumë kujdes fëmijëve. Janë në ardhmë e notit që do na përfaqësojnë më vonë nëpër kampionate të ndryshme kombëtare, ballkanike dhe ndërkombëtare, as diskutohet. Kjo është risi, apo dhe më parë punojnë me moshat të vogla? Kjo për Durrësin është një risi. Absolutë. Për para, nuk ka pas trajnerë që të merrnin me mosha kaq të vogla, 4 vjeç, 5 vjeç.
Ka interes nga prindrit të sjellin fëmijët për të hyrë rrugës notit? Interes është gjallë. Është një ndryshim sepse përpara fëmijët e fillonin notën rreth moshës 10-11 vjeç ose 12 vjeç, kurse tani kanë fatin e madh të fillojnë 5 vjeç, 6 vjeç. Që hargu kohor për të mësuar notën dhe për të arritur ato objektiva që kemi na favorizon shumë. Po me femërsi jemi, Jurgen, se folëm vetëm pak a shumë për meshkuj, po, a kemi në ekipë femërsh që na përfaqëson në aktivitete kombëtare, po, apo ndërkombëtare? Jam bashkë. Ne kemi një... Jo, po të gjova vetëm djemë. Për meshkujt, po. Gjova vetëm djemë, rrënë. Shka më tepër, këto vita. Për meshkujt, po. Pra, është një numër më i madh i meshkujt, po. Edhe po femërsi kemi. Edhe kjo përbën... A përfaqësohemi në po, të gjitha grupë moshat? Edhe kjo përbën një risi, sepse ndryshe nga vitet e tjera, kërkesa për të ndjekur kursin e notit nga notarët femra shumë e madhe. Dhe mund të them që pjesa më e madhe e fëmijëve janë vajza. Sa vajza kemi aktualisht? Atëherë, ekipi të UTA, të cilët marrin pjesë në kampionate, po, janë diku tek 10 deri në 12 vajza që marrin pjesë. Si kemi rezultatet, Jurgen, tek vajzat? Pasi digjet e djemt kemi arritur disa rekorde, disa po, rezultate mjaft mira, po, ku dy prej notarëve më cilësori kemi edhe sonte në studio, Dimitrin dhe Joanin. Atëherë, kemi vajzat, një rezultat me cilën mund të krenohemi nga vajzat? Pa tjetër, ne kemi notarë shumë cilësor të vajzat, edhe pse në moshë të vogël, por që premtojnë për tarë. Si Lisa Dhimgjini, 13 vjeqe, kemi Nargi Golashin gjithashtu, 12 vjeqe, të cilët stërviten për ditë në pishinat në vishën e Durrësit. Kemi vajza më të rritura pastaj si Burxhu Erxhil, po, Keti Mustafa Raj, më pas edhe grupin e vogël të vajzave si Fabiola Gjoka, Ester Gjoka, Elo Dicani. Numri i vajzave është i madhë, dhe më thënë. Është rritur. Është rritur këtë gjë. Si keni ndarë punën, Jurgen, mes pa, kolegve? Pra, si që thash, jeni ju dhe dy trajnerë të tjerë që pa, merni me stërvitjen e të gjitha grup moshave këtu në Durrës. Si keni ndarë punën? Secili trajner ka grup moshat e tij apo ka një organizim tjetër? Atëherë, secili trajner punon me grup moshat e tij. Unë personalisht punoj me grup moshat nga 4 vjeç edhe deri të rritur, për arsye se jam dhe trajneri para pishinës dhe kjo më lejon të punoj për gati 6 orë mbas ditën në pishinë dhe kjo më lejon që të merrem me gjithë grup moshat. Jam munduar që t'i ndaj me grup mosha rreth nga ora 3 deri në orën 6:30 punoj me fëmijët e vegjël nga mosha 4 deri në 10 vjeç. Më pas kam 2 orë gjysmë që të merr me ekipin e parë, me grupin e parë të TUT-s, që të cilët marrin pjesë në kampionate. Ndërsa kemi edhe trajnerët e tjerë, Shpëtim Damini, i cili gjithashtu dhe i merret me grup moshat e fëmijëve dhe të rriturve, i ka të dyja grup moshat, të cilët dhe ato premtojnë shumë për të ardhmen. Dhe trajnerin tjetër, Gjergjin Gresi. Gjergjin Gresi dhe Dorët Bërdava. Gjergjin Gresi, i cili edhe ky ka grup moshat ti, po sidomos grup moshat më të rritur, 14-15 vjeç. Aty përpjekson. Djem dhe goca shumë të mira që kanë bajnë edhe rekorde. Çfarë bilancë do t'i bënit notit Durrësak për vitin 2014. Atëherë, pjesëmarrjet që ju keni pasur në aktivitetet zyrtare, qofshin kombëtare apo ndërkombëtare. Atëherë, viti 2014 nuk është se ka pasur një masivitet shumë të madh për ekipin të UTA. Ka pasur pak përfaqësime, do të thoni. Po, pak përfaqësime. Po, numri apo... Atëherë, arsyeja ka qenë e thjeshtë, ekipi të UTA ka pasur disa probleme vitin e fundit, kjo për shkakun e, si që shpjeguam dhe më parë, distancës Durrësit me një pishinë dimrore. Pa. Normalisht, notarët janë dhe me përkopimet të tjera dhe mësime, dhe pa mundësia për të shkuar në Tiranë, ishte një minus për ne. Nuk arritëm të kapim ato objektiva që ne kërkonim. Okay, por për nga anët cilësore... Nga pikpame rezultateve. Nga pikpame rezultateve. Unë ta cilësojmë si vit pozitiv? Si, ishte një vit, për nga anët rezultateve, ishte një vit pozitiv,
pasi, edhe pse masiviteti ishte I vogël, cilësia ishte goxha e mirë për notarën Dursag. Për ju, Dimitër, si ka qenë viti 2014? Viti 2014 përgjithsi ka qenë një vit pikpamje personale. Po pikpamje personale, viti 2014 ka qenë një vit përgjithsi mjaft pozitiv për mua. Fillimisht ishte diçka e vështirë viti 2014 sepse ishte kalimi nga Tirana në Durrës dhe integrova një program të ri servitor. Momentalisht servite me grupin e drejtuar nga Gjergj Ngresi dhe Eduard Bërdaku, me një servite mjaft intensive nga specialisti italian Eros Pavon, me një grup shumë të talentuar dhe të vullnetshëm të fëmijëve, ku mund të spikatem Aleksandër Gresin, që është momentalisht kampion I moshave të fëmijëve 14 vjeçare, Franz Bërdaku, Ron Mojali. Gjithashtu kemi edhe bashkëpunëtarin tim dhe të Joanit në Azhube, që servitem me grupin tim. Këto janë ndër emrat më spikator. Momentalisht pata vështirësi nga kalimi nga Tirana në Durrës për integrimin e servitës, por punuam fort dhe pam që në rezultatet e malizit arritëm disa rezultate mjaft pozitive. Për ju Joan, si ka qenë viti 2014? Doja të thoja që ky vit ka qenë një nga vitet më të suksesshme të mjet, sepse arrita kohët më të mira. Dhe kam punuar, doja të thoja, kam punuar shumë me profesorin, me Jorgenin, kemi punuar çdo ditë intensivisht. Dhe mendoj se ka qenë një nga më të mira. Jani arriti kohë të mira, sidomos se Malzi ishte urrëdhit në të parën nga shqiptarë në pezirë cili lirë me kohë 26 sekonda. Është një kohë e vështirë për të kapur. Shumë pak notarë Dursak arrin të kapin një kohë të tillë. Për gjithashtu edhe Jani dha rezultate të mira edhe në Delfin, sidomos në garën 100 metra Delfin, dhe në distancët e gjata cilit li. Është në natarë tipik i distancëve të gjata, 200, 400, 800, vetë konstrukti e lejon këtë. Pjesmarja në Herceg-Novi të Malizi ishte edhe e fundit për ju, apo jo? Po. Në aktivitet I parë për këtë vit. Më e fundit që ndo. Dy aftë kemi shemi kësirë nga... Atër, Jurgen, si ka qenë përfajsimi I Teutës në këtë aktivitet? Ju e thatë që u përfajsuat me 21 lojtarë, për të mos përsëritur vetë vetën, kalojmë nga pikpamja e garave, rezultateve që arritëm atë. Atër, ne filluam një program stërvitor nga shtatori dhe kulmin duhet të arrinë në Malë të Zi. Ka qenë një kampionat balkanik? Kampionat balkanik, rajonal, që merë një pjesë Serbia, Bulgaria, Dubrovnik, Kroacia. Po nga Shqipëria, sa ekipe merë një pjesë? Një pjesë më e madhe. Përveç Teutës, kuptoj. Pjesa më e madhe nga Shqipëria, shumë ekipe nga Tirana, 3-4 ekipe nga Tirana, ekipi Vlorës. Tirana ka disa ekipe private? Ka, që thoni 4-5 ekipe? Po, ka disa ekipe. Ka disa ekipe private. Klubi par Tirana është janë disa klube të tjera. Janë disa klube Stela, klubi më i Stelës, që kanë qenë shumë mirë. Kanë masivitet, kanë masivitet ato. Dhe cilat ishin rezultatet e Teutës në këtë aktivitet? Më spikator, normalisht. Sigurisht, më spikator, normalisht. Teuta pati... Arritëm të kapën e të objektiva që ne kërkuam. Mund të përmend rezultatet e Spiro Gogës në 100 metra delfin, në 100 stili lirë, Luka Gogës gjithashtu në Bretkoc dhe në stil të lirë, ishe për te pritshmërisë shumë prisja. Aleksandër Ngresi gjithashtu me kohë shumë të mire që premtojnë goxha, Franz Bërdaku, Roni Mojali, të cilët Roni Mojali gëroj edhe në distancët e gjata. Të shë pa njerë. Enea Zhupaj. Po dy notarat që kemi në studio, Dimitër dhe Joani, që rezultate arritën? Dimitër, si jeni knaqën nga paracitja e fundit, përjabin fjallën e Dimitit pak? Paracitja e fundit ishe shumë dinjëtosa për mua dhe mjaft I knaqër, si që I mora disa rezultate të cilët nuk I prisja. Punë ishe shumë intensive, e loshme pasi në jam servitur dyre në ditë, shkoja njerë për para shkollë, njerë pas shkollë, dhe arritëm disa rezultate mjaft mjera punë të cilat si va dy rekorde komptarë në 100 metra shpinë dhe 200 metra shpinë, me ko shumë të mjera. Arrita dhe në 50 metra shtil shpin një rezultat mjaft të mirë, po dole I katërti në të distancë, kurse në 100 metra shpin dhe 200 metra shpin arrita rezultati në vend të dytë dhe marrë 2 medalje argjendi. Dhe më thamë nga rovën e 3 distancë dhe shpinës atje, për këto ishë përgatitur. Mendoj që më rezultat janë në mjaft pozitive. Johan, ju? Po, edhe unë... U garuat, në cilat disiplina garuat? Nga rova fillimisht në garët e delfinit, dhe gjithë shumë në krollë,
bëra distancat gjata, por e miksova dhe pak më të shkurtrat, ku rezultati doli i papritur, 26 sekonda në 50 metër. Ishte servit për të. Dhe me këtë rezultat dola i pari në ndër shqiptarët. Johan, më duket mua, apo stili delfin është më i vështiri? Po, është më i vështiri, sepse ka teknikën më të vështirë. Është i lodhshëm, është i lodhshëm, dhe nga vështirësia që ka në katër notim Bretkoca është dhe stili më i ngadalt. Ku dallon notar, ku bëhet dallimi më i ngadalt, por dhe më i rëndësishëm në katër notim. Kemi këtu në Durrës një element që garon në stilin Bretkoca dhe kemi rezultate sigurisht se përmendëm Bretkoca. Po kemi Luka Gogë në Bretkoca, që garon në 50 dhe në 100 Bretkoca. Si dolëm në aktivitetin e fundit? Në aktivitetin e fundit shumë mirë, duke krahasuar me rezultatet e mëparshme, një të thash, arritëm për tepër pritshmërisë me në garat e Bretkocës. Spiro Goga garoi në Bretkocë, Luka Sulejmani gjithashtu. Po, do të shohim diçka? Jo, do të them që edhe tek ekipi jon Fres Berdaku ka punuar gjithë Bretkocë, që është notari Delfini dhe stili i lirë, ti garave gjithsesi. Edhe ka arritur rezultate shumë të mira te Bretkocë, e cila ka ndihmuar edhe në katërnotim. Që arriti një kohë fantastike, 2:28 më duket. 200 metra katërnotim për një 14 vjeçare shkof, janë fantastike. Nuk e ka rritë askush moshë ka të në veçara. Atër, të uta në raport me vendet e tjera, pra me skuadrat e tjera, pjesë marse në këtë aktivitet, me që nivel do të përcaktonim? Pra noti Dursak në raport me notin rajonal, le të themi rajonal. Nuk po themi Shqipëri se do të dalimi dhe pak më vonë, por nga pikpamja më e gjerë, pra nga pikpamja rajonale, si duket noti Dursak dhe i shqiptar, normalisht, se ne profesojmë Shqiprin. Atëherë, në qofë se do të marrë në një nivel të kampionat, të këti kampionat të kaluar si në Erceknovi, shpesherë shkojmë në maj, zhvillohet në Dubrovnik, në Shkup, Maqedoni, atëherë niveli shqiptarëve është rritur goxha në krahasim me vitet e kaluara. Unë kam shku në Malzi për gati 5 vjet rresht, dhe nga viti në vit, niveli shqiptarëve... Ka ardhur shumë në rritje. Ndoshta përpara, marrja e medaljeve ka qenë shumë e vështirë në Malzi, kurse tashti shqiptarët po bëhen pothuajse më të medaljuarit. Malzi, Dubrovnik, po triumfojnë, biles dhe në Nema Kap në Maqedoni. Jemi duke bërë hapa shumë përpara. Dhe jemi duke bërë një progres shumë të mirë në këtë pikë. Më pas, në qovë se do të krasohemi me vendet e tjera qvillura për ndimore si Italia, nuk kemi akoma në ato nivele, duhet të punojmë shumë, kemi shumë, si nga ana fizika, ana teknike, kemi shumë punë në qovë se duhet të arrim ato nivele. Një punë, pa. Të gjithë trenerët janë të arrim të kuptojnë për që... Normalisht. Se të shtërvitesh për në qovë se Jani kërkon të rritë diçka në distancat e gjata, në vendet e zhvilluar, atëherë dihet se duhet të stërvitet për gati 5 orë në ditë dhe kjo për momentin është pak sa e vështirë. Normalisht. Kërkoni 5 orë në ditë, se kërkoni impenim të madhë. Jo më këtë thuhet që sporti është sakrificë. Shumë sakrificë. Dimitër, si niset rrugën e notit? Cili ka qenë mësus ju e i parë, trenjeri i parë? Rrugën e notit fillimisht e kam njësë si gjithdo fëmi tjetër në këtë qytet, ose si gjithdo notar tjetër ekipit e utës në pishin në 50 metrëshe, ta i gjdafa këto. Kemi pas edhe patin të fillonin bashkë. E kemi filluar bashkë notën, në moshën 8 vjeqare më të ka bërë. Pa, t'i gollit e kishë. 8 vjeqare. Unë notën e kisha fillu paraprakisht diçka për lashën desit, gjithë mjët e tjerë në moshën 6-7 vjeqare. Dhe i ka disi përgatitur, kur fillova hapët e mjët parë në notë. Trenjerim i parë ka qenë Hysen Agjia, si shumë të tjerëve në këtë qytetë. Ka dhënë shumë për sportin. Ka dhënë një zakonisht shumë. Madje, jo vetëm këto dy kanë qenë në të njëjtin ekip, ne kemi qenë të tre në të njëjtin ekip. Po thuaj të gjithë fëmijët e Durrësit. Gjithë. Unë kam qenë më i rritur ndërsa këto më
Unë jam servitur për pari ekipit, domethënë kuptoni, si isha më i madhi. Ishte më i madhi. Bashkëmoshatarët e mi. Unë jam servitur për rreth 3 vite në atë pishin, nga mosha 8 vjeçare deri në moshën 11 vjeçare. 10-11 vjeçare dhe pastaj hodha hapat e mi serioz në karrierën e notit, ku fillova servitën tim me Agonis Malatë, me ekipin e parë Durrësit. Që ishte një njerësi e madhe për mua, domethënë ishte një servitë shumë rigoroze, shumë serioze me një specialist si Agonis Malatë. Gjithashtu. 45 mbi 45 vjet trajner. Ka dhënë shumë për notin. Ka dhënë shumë për notin. Për fat keq ndarë jeta para pak kohësh. Atëherë ka qenë një grup shumë i kompletuar i notit, kur ishin rreth 15-20 notar, dhe Durrësi ka qenë në vite shumë të forte në kohën e Agonis Malati, kemi qenë kampion si në meshkuj, po ashtu dhe në femra, më kujtohet. Kemi pasur notar kampion, siç ka qenë dhe Jurgen Fici, Mario Sulke, kemi pasur shumë tjerë. Pra një brez cilësore. Një brez shumë cilësore, biles ka qenë në kulmin e Teutës. Bëhet fjalë për vitet 2007, 2008, 2009. 9, deri diku. E kuptova që edhe për ju trajneri i parë ka qenë Hysen Haxhia, apo jo? Gjithsesi, un kam qenë në fakt me Agonis Malatin. Kam ka qenë ai trajneri i parë. Ka qenë ai trajneri i parë, po. Kam qenë edhe me Jurgenin me një ekip. Pastaj erdhi dhe Miki, edhe aty jemi taku të tre, si më thënë. Dimitër, notën e shikoni si argëtim më tepër apo si sakrificë? Të them drejtun, unë shikoj të dy këndvështrime, dhe si argëtim dhe si sakrificë. Si sakrificë sepse duhet të bësh shumë, do të lësh, do të sakrifikosh në shkollë, do të sakrifikosh në shoqëri, do të sakrifikosh në shumë gjëra të tjera si moshatarët e tjerë, ka si moshatarët e tjerë dhe që ti dedikosh sportit. E shikoj edhe sepse si argëtim sepse është një bonus në krahasim me bashkëmoshatarët e mi. Për të cilën është diçka që vlen të punosh me pasion dhe kur merr një rezultat është akoma më Në gjithë akoma më mirë. Ju janë si shikoni notin? Si aktim apo si sakrifikim? Më shumë këtë pjesë. Sport shumë i dashur, sidomos për fëmijët noti është. Diskutojmë. Shumë i dashur. Sporti më i dashur. Pse mos më në dursakët? Në dursakët. Po rrinë që kemi detin. Kur arrin në nivele profesionale, atëherë mund të shihet edhe si sakrificë. Sepse këtu është pastaj. Në atë moment, është pastaj ai sakrificë. Ndryshimi, pastaj që kanë në sakrificë, po po. Sepse se mora për gjithë, po. Unë shoh më shumë si sakrificë sepse humb një pjesë të madhe të kohës duke Duke ju përkushtuar. Plus ne bashkë janë jemi në këtë vit jemi në matur dhe kemi përveç notit që jemi në nga kesë si për kemi dhe shkollën që është dhe gati për mbaran dhe pak. Keni dhe provimet. Kemi dhe provimet sigurisht. Me qënë se përmend e shkollën. Shkollën, unë jam të shkollën mes me Rilindja Durrës, që është njërë të Durrës, një shkollën mjaftë seriozë. Edhe më ndje vetë në këtë gjemi atë edhe më lënë, duke pasë një orar shumë të mjë më lënë dhe për servitin. Sepse shkollë që zhvillohet 6 herë në javë, plus me një orar herë 4 orë, herë 5 orë dhe gjithë shkollët e tjera që janë gjithë. Çdo ditë bëni servitin, çdo ditë? Çdo ditë. Dy herë në ditë. Kur në çfarë orare është pak e vështirë? Unë shkoj një herë përpara shkollës në orën 5:30-6, shkoj në pishin deri në orën 7:30 përpara se të shkoj në shkollë. Mund të shkoj edhe një orar direkt mbas shkollës në orën 2 ose në darkën orën 7. Joani, ju? Kurse unë jam angazhuar më shumë edhe me palestrën, kupton? Nga ora 4 deri në 5. Pastaj je në shkollën? Unë jam në shkollën Mial Ekonomin në Durrës. Mial Ekonomin, po. Në vitin e fundit dhe tani po është shumë e vështirë se duhet bësh edhe notin shumë edhe shkolla do më shumë përkushtim. Nuk di ku se sakrifikosh më tepër. Duhet të ruani një bilanc midis shkollës dhe sportit. Arrini ti të ruani këtë ekuilibër, le ta themi, pra përkushtimi në shërbime, por dhe vëmendja ndaj shkollës, që sigurisht ajo ka shumë rëndësi. Është e vështirë, por janë gjërat e vetme që ne mund të bëjmë për momentin. Dhe shkolla një dhe sporti dy. Në radhë pra shkolla, pastaj sporti, sepse sporti kemi arritur sa kemi arritur, por është një periudhë e caktuar kohë, shkolla duhet për gjithë jetën. Por me duke sakrifikuar në anën e tjera shoqërore, të dalurat, parte të këto gjërat e tjera, arrim domethënë ti bëjmë. Profesioni që preferoni, pasi do të lidhni atë hapin më të madh, le ta themi në kapipamja e arsimimit. Të them drejtën, unë babë. Keni një plan? E kam pas gjithmonë. Unë vetë babi më shmjek, të them drejtën. Dhe mjekësi kam që të ashtë. Joan, juve? Ndryshe nga unë, jam akoma i pa... I pa vendosur. I pa vendosur, jam... Të shofim. Gjithsesi, unë ju uroj suksese. Faleminderit. Pasi janë vështira. Dimitri tha, mjekësia është shumë e vështirë, shumë e bukur, shumë e dalim që si deg, por do të ndalem që sakrificat, do të ndalem këtu që sakrificat. Pak kohë gjatë, le ta them. E di. Studime. Do të ndalem këtu që sakrificat që i kanë bërë notë, më mësojnë edhe një, domethënë në shkollë, më mësojnë si të çaj përpara, si të punoj, si të angazhohem. Më ndihmon eksperjenca në notë, në sport.
Po, pa tjetër. Se më vonë, Johani mund të shohë dhe si bashkolegun tim në, në sportin e nodit. Si trenjer? Si trenjer, po, shpesher më ndihmon, madje dje zhvilluam një test midis fëmijëve tek pishina dimrore. Dhe asistent kishit Johanit? Dhe asistent kishit Johanit. Asistent i parë. Shkuan shumë mirë, fëmijët u kënaqën, ndam disa certifikata, diploma. Eksperiencë e bukur. Eksperiencë e bukur, sigurisht. Kjo dhe fëmijët... Se trajnimi është vërtet e eksperiencë e bukur, jo vetëm në, në notë, por në çdo sport, trajnimi është... është diçka e veçantë, është art. Të trajnosh... është shkollë vetë. Është shkollë vetë. Është shkollë vetë. Dhe është saktë. Dhe mi qëra fjala... Po? Sepse dhe unë fëmijët dua që ti fusë pak në të frymën e garave, të emocioneve, kupton se vetëm stërvitje, stërvitje dhe po, normalisht, duhet të ingërnoj pak edhe me pjesën e garave. Pjesën e garave. Jurgen, po. Në ana Federatës Shqiptare të Notit, po. A organizohen trajnime për trajnerët, për të rritur sigurisht përgatitjen e tyre profesionale? Takime. Pak të nësa kohë keni ju trajnerë? A ka përgati, seminare, trajnuse në të drejtim? Unë jam trajner për gati 2 vjetë. Po? Keni pasur një takim trajnus gjithse kohë? Pa t'jemi konkret të ajo që themi. Po. Pra, para që kohë sa keni ju, keni pasur një takim trajnus me drejtusit e federatës? Se normalisht kanë detyrë po, të rrisin profesionalizmin të këta njërë tamë. Gjithë federatë ka bërë detyrë që të rrisë profesionalizmin. Gjithë detyrë e tyre, po. Deri diku kemi jam munduar që të flas me federatës, takimet do të bëhen, do të shpresojmë të na ndihmojnë. Pra nuk janë bërë. Shpresojmë, po, shpresojmë të na ndihmojnë për një specializim të ardhshëm. Deri tani kam arritur që me kam arritur vetë që të po, fal eksperiencës, fal edhe një sepse sot edhe interneti bën punën vetë, ka mundësi të kompletohesh, të marrësh një ide teorike, të marrësh një ide të punosh. Mund të blej një literaturë me anë të internetit. Po, është e vërtetë, po gjithsesi trajnimet janë shumë të rëndësishme. Nuk mund t'i bazohemi vetëm eksperiencës tonë. Eksperienca është një bonus për të. Po, sigurisht. Dursi, prandaj pyeta që a ka seminare trajnuese? Dursi ka pasur shumë notar cilësor. Dhe numri i atyre që po ingrenohen akoma me notin është shumë i vogël, pothuajse fare. Pra janë ndarë pothuajse Përfundimisht nga ajo të udhë viteve 2007-2008 që ka qenë bazësh, po thuse ndarën, kam qenë nga notarët e vegjën atë kohë, më të rinë, dhe sot që flasën jam të mëdhenjë të udhës. Pra, kam fjallën që një specializim për trenjere në shumë i nevojshë. Normalisht. Jurgen, pasi keni qenë notarë, jeni trenjer i të udhës, Noti në vitet, sidomos në bas viteve 90, ka kaluar ato peripecite veta, u krijuan shumë bashkëllëqe, jo vetëm Durrës. Ajo që folëm pak më parë, nuk ndodhi vetëm Durrës, ndodhi në gjithë Shqipërinë, dhe kur ndodhi në Durrës, me kaq masivitet, me kaq tradita, merë me mëndë se që ka ndodhur qytetet tjera, nuk ka nevoj për shumë komente. Por, vetë Federata Shqiptare e Notit, ka qenë e keq organizuar, madje me dy president, dy sekretar, a ekzistojnë më Jurgen këto probleme në Federatën Shqiptare të Notit? Po, ka qenë një periudhë e vështirë ajo. Unë mbaj mend që kam qenë diku tek 12-13 vjeç. Po. Dhe ka pas dy president, dy sekretar, një nga tërësë tërë që të gjithë votuan me trajner, me notar. A kemi aktualisht këtë situatë, si është situata në Federatën Shqiptare? Për momentin, situata duket shumë më mirë. Pa janë ezaruar këto probleme, janë sheshuar, nuk ka më. Po? Edhe Federata po mundohet të ndihmoj notarët cilësorë. Si ndihmon notarët cilësorë? Po në për kampionatet që zhvillohen, kampionatet ndërkombëtare, si botërorë, në Europian. Po prapë, nuk mund të themi që nuk kemi probleme, probleme do kemi për herë. Çdo federatë ka problemet e saj, por jo të tyre problemeve që ishin përpara. Si u ndjek? Deri diku jemi mirë, shpresoj të vazhdojmë kështu. Po, normalisht. Po. Si u ndjekin drejtuesit e federatës në garat ndryshme, qofshin këto kombëtare apo ndërkombëtare? A janë prezent në gara? A kanë atë interesimin normal të një drejtuesi sporti për të parë garat? Atëherë, a janë gjithmonë prezent në gara? Në kampionat. Ka interesim? Kjo mund të thuhet vetëm në kampionatet kombëtare. Jo,
Edhe unë aty kam fjalën, kampionate kombëtare. Kampionate... Po them në stërvitje apo gara të vogla, kampionate kombëtare. Kampionate kombëtare kemi interesim të sekretarës, presidentit, I ndjekin garat, marrin të dhënat për çdo notar që fiton, arrin të thyer rekordet, fitojnë garat individuale. Paka shumë, kjo është do më thënë. Dimitër, çfarë vlerësimi keni nga Federata Shqiptare e Notit? Jeni rekordmen në 100-200 metra stili shpin. Çfarë shpërblimi keni marrë? Qoftë moral, qoftë material. Shpërblimi moral. Si doni merrni? Shpërblimi moral nuk bëhet fjalë që gjithmonë kemi dash kur arrim rekordin, dash kur nuk arrim. Si fjalë të mira. Fjalë të mira. Shtrëngim duar. Pa patjetër. Kurse shpërbimi monetar, nga pipa materiale di që nuk, për momentalisht nuk kemi marrë asgjë, por mendohet të marrim diçka. Si nga federatet, po ashtu nga klubi Teutës. Pa as nga klubi Teutës nuk keni përfituar në... Kemi pas një përfitim vogël, deri diku. Në më thonë rrogët e thjeshtë të bazë, pas e do të fillë shpërbimet e veçanta. Normalisht, normalisht. Notarët e ekipit të parë që marrin pjesë në kampionate, Të, do thoni që marin, ka një trajtim të vogël. Po patjetër, marrin një dietë mujore. Ajo sa për të thënë. Ju pyese, sa po e thash, ju pyese sa është kjo dietë shumë qesharake, jam i sigurt, madje edhe ju që jeni trajner, besoj se keni një pak simbolike, pa diskutim. Është pak simbolike nga ekipi Teuta, por është më shumë çështje pasioni çështje. Po, e kuptoj, e kuptoj. Të ecim përpara me fëmijët tanë. Kur pyeta pak më parë Dimitrin, më tepër idejnë e kisha tek fakti se si trajtohen sportistët cilësor. Po. Pra, se normalisht një sportist, një me qimit e noti, një notar cilësor, normalisht duhet trajtohet në veçanti. Në bazë të rregullores. Prandaj e pyeta nëse ke pasur një shpërblim. Në bazë të rregullores, një notar që vendos rekord duhet marrë shpërblim nga klubi Teuta. Po, pse edhe nga federata? Edhe nga federata normalisht duhet marrë. Nuk duhet t'i trajtojë federata, nuk e di tash si janë rregulloret sportistët e saj më cilësor. Një rekordmen kombëtar për shembull. Po patjetër. Sa rekordmen kombëtar kemi ne? Për t'u trajtuar që nga kaq e vështirë. Nuk e di. Ndoshta ata janë një federatë vogël dhe mbështetjen financiare ndoshta nga shteti me ato grantet e veta e kanë të vogël. Aty dua të dalj. Unë kuptoj. Aty dua të dalj. Por gjithsesi që edhe ato aq që kanë mundësinë, domethënë, nuk por shpresojmë që të paktën notarët e gërtmend të vlerësohen sepse kanë sakrifikuar goxha që të shkojnë deri te noti shumë sportivë. Po Dimitri tha që nuk ka marr fare. Jo, për momentin jo. Është rekordmen kombëtar. Për momentin jo. Se dakord jam unë, domethënë, si mas mundësive, normalisht Jurgen, edhe shpërblimi është i kushtëzuar nga mundësitë. Po jo mos marr fare. Jo mos marr. Tu është fjala qoftë për klubin Teuta, qoftë për Federatën Shqiptare, sepse i motivon. I është një farë vlerësimi. Jo se Dimitri ndoshta për atë shpërblim. Nuk është problemi ka s'ka nevojë. Ka nevojë apo s'ka nevojë. Duhet dhënë, dakor. Është problemi duhet dhënë një mbështetje. Më duket se ka që ta ndjej veten vlerësuar sportistin. Momentalisht duke qenë që këto muajt e parë të vitit të ri, domethënë janar, shkurt të gjithë, mendoj që nga marsi ose fillim prill do të miratohet dhe buxhete. Prandaj do të mendoj që problemi buxheti i federatës. Jo, i klubit të Uta, federatës nuk e di, po me qam kanë thanë dhe atër do të mërë shpërblimet. Atër planifikoj që të mërë shpërblimet, shumë kanë thanë me stadion, po shpërblimet do të kesë, nuk e se do të kesë, nga klubi. Po më rëdhëmi me drejtuesit e klubit, si gjeni ju gjenë? Shumë të mirë, në krahasim me vitet e tjera, shefi i klubit, Krishtin Kleka, në është gjendur pranë në shumë raste, interesohet gëgja për notarë Dursak, ma ishë dhe i pranishë në Malzi, ndoj që vetë garët, e notarëve të Utës atje. Jemi të kënaqur, kemi frymë bashkëpunimi midis njëri tjetrit dhe shpresojmë. Po normalisht do kjo është gjë shumë pozitive. Shumë pozitive, shumë pozitive. Pra, frymë bashkëpunimi është për kraja të paktën morale, po, sigurisht edhe ka rolin e vet. Por do si siç e tha Dimitri, kërkohet edhe pak mbështetje materiale, financiare që patjetër. Të motivoj sportistin. Po a kemi ndonjë lajm pozitiv Jurgen, të paktën në raportet dhe kontaktet që ju keni me drejtuesit e klubit Teuta lidhur me pishinën Taq Dafa, pra për rehabilitimin e saj, pasi për vite të tëra ajo pishinë është e degraduar, ajo është simbol i këtij sporti në qytetin tonë. Nga aty kanë dalë kampionë të mëdhenj. Dhe është vërtet për të ardhur keq
që Durrësi, që Durrësi është sot e shumë vite më parë pa një pishinë. A kemi një të re në këtë drejtim? Atëherë nga ajtë kontakte sa keni ju me drejtusin e këtë? Bajmen që kampionati fundit është kryer në 2010-ën, po në 2010-ën është kryer kampionati fundit. Pra dhe bas të tyre viteve, kjo pishin ka qenë jashtë, pëthujse, jashtë funksionimit. Imi stërvitër edhe në pishina private. Por, di që shumë plan projekte e më bërë për pishinën, dhe më së fundmi, di që është bërë një plan i ri dhe shpesoj të vjetë të batim, që të hidhet në dorë mbi pishinën e Durrësit, se është gjynat të shohem në atë gjendje. Për të mirën e notarëve, traditës që ka jo pishinë, duhet të regulohet. A kemi në sotë Shqipëri pishina olimpike apo gjysëm olimpike që të plotësojnë kriteret e nevojshme për gara kombëtare dhe ndërkombëtare? Për momentin jo. Për momentin jo, për arsye se një nga kriteret është tabela elektronike. Pishina akoma nuk është pajisur me një tabelë elektronike, dhe kjo përbën një problem. Dhe ne asnjëherë nuk mund të kryejmë takime ndërkombëtare këtu në Shqipëri, deri në çastin që kemi tabelë elektronike. Marrin parasysh që shtetet e tjera të zhvilluara e kanë përdorur tabelën elektronike që nga viti 1920, ndërkohë ne. Dhe ne se kemi akoma? Ndërkohë ne jemi me kronometër dorë akoma. Si ka mundsi, Jurgen? Pak të në majsa e perceptoni ju. Ja, në kushtueshme. Mund të themi që është e kushtueshme, por sa do e kushtueshme e qoftë, nuk mund të përdorim. Dhe se i shërben garave, normalisht. Nuk mund të përdorim si justifikim këtë, është e kushtueshme. Jo, mund tjetë e kushtueshme, nuk vetë diskutim, por problemi është për dirë se i shërben garave. Ne, sa vite kemi, Jurgen, që ne nuk presim një aktivitet ndërkombëtar në Shqipëri. Pak të në të kushte, edhe pas kemi bërë asnjëherë. Unë di që unë janë kontime, jo, ja. Nuk... Edhe ju keni flet për paktën për periudhën e vet. Jo, imagjinoni tani një vend me kaq tradita në këtë sport, se nuk po themi tashmë kemi dalë për te kufive të Durrësit. Për shkak të tabelave elektronike kemi pasur dhe problem. Po, shpeshherë dhe probleme në kampionatin kombëtar. Ka pasur probleme. Sepse kronometrat e dorës asnjëherë nuk mund ta ndajnë saktë rezultatin. Sepse rezultatet do të luajnë me 100 sekondë, me 10 sekondë. Kështu që gjithmonë do ketë probleme. Kampionatet kombëtare shpeshherë ndiqen nga debatet shumë të nga ana e prindërve. Të shumë të dhe... Pas përfundimit të tyre për çështje... Për çështje garë. Si do që tjetë kronometri dorës, nuk mund tjetë ashtë saktë se një tabelë elektronike. Pra ne imi akoma me... Kronometri dorë. Kronometri dorë. Pa. Qëndrojnë dy gjyqtarë për një kërsi me kronometri dorë. Dhe ato gjenë mesatare me njëri tjetërin që të vendosin kohën e notarit. Por nuk është saktë. Normalisht të ashtë i pishinat standarte ndërkombëtare, a njëhen garat dhe rezultatet në ujtë kripur, Jurgen? Jo, njërë absolute, jo. Pra? Vetëm rezultatet njëhen vetëm në ujtë ëmbël. Dhe me tabelë elektronike. Dhe me tabelë elektronike dhe ujtë ëmbël në përmasë që kërkon fina në temperaturën 26-27 gradë. Dhe me nivelin e klorit dhe të pahashit që ato kërkojnë. Êshtë e rep, normalisht, Federata Botërore Notit apo Europiane në këtë drejtim. Dhe jo të gjithë pishinat që kanë tabelë elektronike apo standarte olimpike, gjusë olimpike, njife nga fina. Kemi dhe pishinë 50 të shkupit me stadion që i ka. Êshtë pishinë olimpike, 50 metrëshe, me tabelë elektronike, 8 nga 1, 8 nga 1, 8, po nuk njife nga fina me stadion. Kurse, këj kampionatin ma lidzi njifet, këj pishinë 25-she. Jo të gjithë e kampionat, do më thanë të gjitha pishina, të gjithë e kampionat që zhvillohë njife nga fina. Po pishinë publike, kemi sot në Shqipëri, Jurgen, normalisht? Unë gjoj që edhe Sarandë zhvillohën nga rëpë ndetë. Po, dhe... Imagino të një që ku jemi. Po, po. Normalisht, kemi pishina publike që sigurisht që të kenë standartet minimale. Atër, pishinat e vetën publike janë pishinat e... e Tiranës 50 metre të hapur të kompleksin Tiranë dhe pishinë e Durrësit që nuk është në funksionim. Pishinë tjetër olimpike nuk kemi. Në Sarandë po para shumë vite që zhvillonin garat në det, që s'duket as pak normale, por vetëm të vetën pishina publike. Atëherë nuk kemi pak kontradiktor përderisa garat në në ujë të kripur nuk njihen. Po.
Pse duhet zhvillohen garat në det? Kujt i shërbejnë këto gara normalisht? Thjesht janë... Përderi sa dhe rekordet nuk njihen? Thjesht rekordet as diskutohet që nuk njihen, sepse uji i kripur ka një tjetër ndjeshmëri, ka një tjetër ndjeshmëri nga uja. Atëherë më tepër i trajtojmë si gara miqësore, se sa gara zyrtare. Gara Tirana zhvillohet në Ujtëmbël, a? Po pra, thuash gara morale më shumë. Sarandë. Është pa mundë. Kjo është vërtet për të ardhur keq. Është shumë për të ardhur keq. Jemi në 2015-ën dhe akoma diskutojmë. Nëse mund të falë elementet bazë, no. Elementet bazë. Mund të japim informacion tjetër që në Evropën perëndimore, çdo 12.000 banor ka një pishinë publike. Domethënë, qytetet zhvilluara, qytetet zhvilluara të Evropës kanë me qindra pishina. Ka llogaritur pastaj qytetet bregdetare si Durrësi, që është e pakonceptueshme. Kemi shumë pishina turistike, pishina hotelerie, por nuk kanë funksionin të olimpike. Jo, e kuptoj, po them që jemi shumë pasionant për të investuar në të tilla pishina kur e bën një individ apo një grup individësh dhe shteti s'është në gjendje të bëjë një pishinë publike për mendohet që qytetet të veçanta sigurisht. Mendohet që për Durrësin do të ketë një rekonstruksion të pishinës 50, që domethënë do të rregullohet komplet. Kjo aktuale, normalisht. Aktuale. Do të rregullohet me ujë të ëmbël, domethënë do të marrë për masë olimpike. Mendohet për plan që mbetet është që ne vetëm shpresojmë, kemi disa vite që është plan konkret. Jo, ky është plan konkret me stadion. Disa vite tani të edhe un kam dëgjuar për këtë planin që do të mike. Shpresojmë të jetë vërtet. Bashkëqytetarët ja të shpresojmë që të jetë një lajm i vërtetë dhe ky projekt nis sa më shpejt që të këto pishina dimërore me pishinat verore. Po. A ka një koeficient të dallimit në gara apo në përmasa si është puna? Pishinat dimërore që janë 25 metra janë gjysë olimpike dhe kanë ndryshim nga pishinat e tjera të hapura. Po, pishinat të hapura 50 metra olimpike. Rekordet ndryshojnë, domethënë krahasime njëri tjetrin, sepse në një pishinë 25 metrash normalisht edhe rekordet dhe kohë do të jenë pak më të mira se pishinë 50, sepse të japin mundësinë disa kthesave. Domethënë janë çështje teknike më shumë që nuk janë të njëjta me njëra tjetrën. Domethënë janë të ndarë dhe rekordet në pishinë gjysë olimpike dhe pishinat olimpike. Rekordet që arritën në Malzi janë të pishinë gjysë olimpike. Pra edhe kur shënohen në karrierën e një notari, përcaktohet, do më në cili prej këtyre rekordeve është arritur në... Gjysë olimpike dhe cilë është arritur në pishin olimpike. Dhe ku është arritur, gjithës e Po, normalisht është e vërtet. Jurgen, do të thoja që arë zbardhur kalendari i aktiviteteve për vitin 2015. Jemi në fillim, në fillim të muajit mars, sa po ka hyrë muaj mars, dhe si u vinë këto kalendarju? Në fillim të vitit apo diçka më vonë? Në fillim të vitit, çdo trajneri është dërguar me email kalendari sportiv. Juve ju ka ardhur për këtë vit? Pa tjetër, po. Sa aktivitete ka mesatarisht noti? Atëherë që zhvillohen... Duke përfshirë gjithë aktivitetet zyrtare, flasë, qofshin këto kombëtare... Në një vit. Apo ndërkombëtare, bënda një viti. Sa aktivitete mund të bëhen në total të dhemi? Aktivitetet kombëtare janë 4, dy në pishina gjysë olimpike dhe dy në pishina olimpike. Që ju i bëni gjithmonë në ambjente private, si që thatë, garat. Pa tjetër, atëherë në pishina gjysë olimpike zhvillohen në ambjentet private, gjithashtu edhe në Tiranë ambjente private. Në Tiranë ku i bëni tek... Stela. Tek Stela, po. Tek Stela, po. Atë ajo është pishinë normalisht gjysmë olimpike, apo jo? Po, ka dy pishina gjysmë olimpike. Ka dy pishina gjysmë olimpike. Po, pishinat e hapura verore, ku i bëni garat? Tek akodromi. Tek akodromi në Tiranë. Qofse flasim pastaj për kampionatet ndërkombëtare, ato janë të shumta pastaj. Ku i keni këtë vit në kalendarin që keni parë? Si fillim u zhvillua në Maltezi, janë në Rumani. Po, ishte aktiviteti parë, po. Janë në Rumani më vonë gjatë prillit 25 ose 6 prill për të rinë. Po pas është Dubrovniku gjatë prillit smart. Kemi Dubrovniku, është kampionati botëror në Kazan të Rusisë. Pas keni një sër aktivitetesh. Po. Edhe kampionatet kombëtare pastaj gjatë verës. Dhe janë dhe lojet europiane në qershor. Që zhvillohen me stadion. Si zhvillohen garat
zhvillohen ekipore dhe individuale, si I keni të ndara, normalisht? Atëherë, çdo notar merr pjesë me ekipin përkatës. Po. Dhe klasifikimi atit notarit me ndikon në klasifikimin e të ekipit, normalisht. Edhe të ekipit. Po normalisht. Pikëve pas bashkëshkëtove totale grumbullon. Pastaj zhvillohen edhe gara individuale, si zhvillon çdo notar, pastaj ka edhe ka gara ekipore, siç janë stafetat. Kemi stafetat me XL, stafetat stil të tjerë. Se zhvillohen dhe gara individualet notarë dhe gara të stafetës. E shpresojmë që me këtë të cilësi notarë shërkimi të thyrim ato rekordet në verë për stafetat e përzira dhe se stafetat ka më tepër pikë, se gara individuale. Pra, normalisht stafetat ka më tepër pikë sepse përbëhen nga 4 notarë. Dhe përfesojnë gjithë ekipin. Të 4 stilet e notit normalisht, kur themi 4 notim, dhe futin të 4... Jo, kemi stafetat, jo, kemi stafetat se stil lirë, ku futin 4 notarë që notojnë në distancët 400 stil lirë dhe 400 stil lirë. Po, kur themi 4 notim normalisht, po, të 4 stilet përshirë, bashkë. Se stilin notarë dhe notojnë stilin e vetë. Stilin e vetë. Stilin e vetë. Në 4 notarë me 4 teknikat ndryshme. Fillon me shpinën, pas e vështë me bretkosën, pas e me delfinën. Pra është përcaktuar edhe fillimi dhe fundi i gardës. Po, po, po. Ka një rregull veçantë pse fillon me shpinën apo kush është përcaktuar dhe atëherë këto janë fillon me shpinën sepse duhet të fillon me shpinën sepse shpina është ndryshe nga tre stilet e tjera. Po. Startin e kanë nga poshtë, nuk e kanë nga lart. Sepse tre stilet e tjera kanë nga lart. Nga bloku. E fillojmë me shpinën, pastaj vazhdojmë me bretkosën që stil pak më i ngadalt se si delfin dhe si lir, po pas me delfinin dhe së fundi me stil lir. Po. Jurgen, si është masiviteti të ndurës se e takon notit. A ka prindër që janë të interesuar që ta angazhojnë fëmijën me not? Si duket? A ka interesim nga prindit? Atëherë, si që përmendëm dhe më parë me krijimin e pishinës zimore, masiviteti është rritur goxha. Kërkesa e prindërve gjithashtu. Kërkesat kanë rritja, po? Keni fëmijë të tërë gjithë moshave, si që thashë më parë, nga 4 dhe më të rritur. Thjeshtë edhe prindërit duhet ta kuptojnë që ky sport mund të jetë një ardhmë për fëmin e tyre. Nuk duhet ta marrin thjesht si një lojë. Ai fëmia e tyre mund të arrijë diçka në të ardhmen. Çdo fëmijë ka premisat për të arritur diçka. Normalisht për vetë lëvizjen dhe shpresojmë që të krijojnë edhe një trup shumë të fizikshëm, të bukur. Patjetër, është një sport shumë i shëndetshëm. Vjen lëvizje gjithë gjymtyrët. Patjetër, shumë i shëndetshëm. Është shumë i shëndetshëm. Arrin të lëvizin një numër shumë të madh muskujsh në krahasim me një sport tjetër. Me një sport tjetër. Noti ka pothuajse të gjithë muskujt. I ka pothuajse të gjithë muskujt. I vën lëvizje. Po, patjetër. Po. Jurgen, cilat janë synimet e Teutës për këtë vit? A keni bërë atë planin tuaj, a keni vendosur objektivat dhe kush jo vendos objektivat? Jeni ju stafi trajnerëve, janë drejtuesit e klubit, apo si funksionon në vendosjen e objektivave duke pasur parasysh dhe elementet që keni në dispozicion? Objektivat i vendosim bashkërisht. Çfarë objektivash keni për këtë vit? Objektivat i vendosim bashkërisht. Po. Stafi trajnerëve, shefi klubit, lidhemi dhe diskutojmë për këto objektiva. Atëherë, objektivi primar i Teutës është një paraqitje sa më dinitoze në kampionatet kombëtare që do të zhvillohen në verë. Shpresojmë që të dalim të parët se disa arritshme do jetë, por ky është objektivi numër 1. Objektivet e tjera janë arritjet personale të notarëve, sidomos të notarëve të grupmoshave 10, 12, 13, 14 dhe 15 vjeç e më të rritur. Synojmë pika 3, synojmë thymë sa më shumë rekorde kombëtare. Kemi notarë cilësorë që premtojmë për thyrë rekorde, si që thashe më parë. Kuj kemi objektivat më madhore? Te cila grupmosh dhe me cilët notarë? Atëherë... Pra ku është pritshmëria më e madhe, duke pasur parasysh gjendjen e notarëve dhe rezultatet e arritura në garat e fundit? Kuptoj, duke pasur parasysh atër të grupmosha... 14-15 vjeçarë? 15 vjeçë, 14, 15 vjeçë më sipër, dhe grupmosha e trinjve synojnë... Pa, aty jemi më optimistë. Aty jemi më optimistë, por gjithashtu nuk mund të mënenojmë të fëmijët e vegjël, të cilët janë shumë afër rekordeve, si Kledi Kadiu, Erle Eneriaku, kemi shumë notarë të cilët notojnë shumë mirë teknikisht dhe janë shumë afër rekordeve kombëtare. Për moshat. Dhe shpresojmë se me punë do arrim të thimë ato rekorde. Atër,
Dimitër Joan një objektiv dhe synim personal për këtë vit? Pasi ne kësa po kemi mërëruar gardë e Malit Zi, objektivi jo një realë si ime dhe si dhe janë gjithashtu mendu janë në gardë komptarë që të zhvillohen në verë. Në pikën olimpike dhe shpresojmë që da tjetë vendosëm rekorda. Joan? Po, edhe unë me këtë mendim jam. Gjithashtu është shumë e vështirë që të kapësh rekorde normal. Dhe duhet akoma, do arrijet me punë. Duhet akoma shumë punë. Normalisht. Normalisht. Ti premton e gjë? Me që... Po, tashi me delfinin premtoj më shumë. Mirë më afër, pra mundësit i kemë të mëdhaja në këtë sport, këtë stil. Dhe shpresojmë që së bashku me Joane dhe me notarët e tjerë si shpërmi një urginit moshëve 14-15 vjeçare, të arrinë të marrim në stafetë dhe të paraqitim sa më mirë në kampionat. Për të rritur, po, se dhe... si më dështoj diçka, po? Po? Jo, sikur dëshoni të diçka se nisi ta thonit edhe. Po, dëshoj të them që ne gjithmonë si të ut që jemi kemi arritur të hyjmë në podium, domethënë midis tre ekipeve më të mira që mund të shpresojmë. Pa kishin gjithmonë. Po. Por këtë vit që është bashkuar komplet Teuta, si pjesa e Teuta Swimming, që ka qenë ekipi dash bashkuar me Teutën e Madhe. Pa bashkimi bën fuqinë dhe bën fuqinë dhe Teuta Swimming ka kur këtë vit. Më të fortë se kur. Teuta Swimming ka një bash shumë të madh në Teutën e sotme. Dhe shpresojmë që të marrë në stafet këtë në këtë gardë kombëtare që zhvillon dhe të ngrejmë Teuta sa më lart. Po duhet të themi, po vështirësitë janë të mëdha për arsye se ekipet e Tiranës janë shumë masiv. Janë shumë masiv, sidomos Stella, Tirana kanë shumë masivitet nëpër kampionate. Më mbaj mend që te kampionati fëmijëve u paraqiten me mbi 60 notar, edhe pse ne mund kemi cilësi shumë individuale, individuale ka masivitet. Prap në klasifikimin e përgjithshëm, ai që ka më shumë masivitet do të kush është ekipi kampion për të rritur aktualisht? Tirana. Tirana, po. Jurgen, këto ekipe si mbajnë këmbë? Kjo besoj se është do t'jetë e fundit, pasi minutazhi nuk ne e lejon më vazhdimin e këtij emisioni. Si mbajnë këmbë këto ekipe nga pikpamja financiare? Ka mbajnë me kontributin e vetë të prindërve të notarëve? A ka dhe dashamirës të sportit notit që financojnë për të mbajtur gjallë të sport dhe për të arritur rezultate, si funksionon pak të në tundurës? Atëherë, tundurës për dashamirës të mund të flasë, për mund të them që dimesa më e madhe ka qenë nga prindërit. Janë prindërit ato që i financojnë për fëmijët e tyre, për materialet sportive, pagesën e pishinës, pagesën jashtë, pagesën pa në gara që zhvillonin. Jashtë Shqipërisë, për gjithë dimesa vjen nga prindërit. Dhe këto notarë du të falenderojnë prindërit e tyre për sakrificën e madhe që bëjnë. Për shumë vite... Janë ata pikërisht që po mbajnë gjallë të sport. Që po mbajnë gjallë, po. Që ka mbajtu dhe mbajnë. Shpresojmë që... Shpresojmë që raportet të ndryshojnë. Pra edhe shteti, edhe klubi të marri përsi për diçka. Po. Pra jo vetëm në not, po edhe në sport e tjera. Të marrë përsi për diçka, sidomos në trajtimin e elementit cilësor, aty duhet të jetë dhe vëmendja më e madhe. Pra krahas për krahas e përgjithshme që ti bëj ekipeve ndryshme të veta, normalisht çdo klub, po kam parasysh Teutën se jemi në Durrës, po normalisht funksionimi apo më saktë mirë funksionimi i klubit është që të trajtojë ekipin përgjithësi dhe lojtarët apo sportistët cilësor në veçanti. Pasi vetëm kështu mund të mbajmë më afër të lojtarëve. Rrugë tjetër nuk ka. Pasioni arrin deri diku dhe pastaj shuhet normalisht. Dhe angazhime tjera ju thot po normal, arsyet se për shkollën. Shkollën dikush tjetër do ketë plan punën, pra të vinë të tjera angazhime që nëse nuk e ndjen veten vlerësuar normalisht. Kjo që ndarse pse shumë ata asesorë janë tërhequr nga normalisht. Atëherë këtu kemi erdhur në fund të këtij emisioni. Të nderuar televizionistë, kemi diskutuar në këtë emision për notin, për situatën që po kalon aktualisht ky sport, për arritjet dhe problematikën që shoqëron notin dursak. Falenderoj të ftuarit të mbrëmjes së sotme, Jurgen Ficin, Dimitër Noçkën dhe Joan Cekën, me cilët sot zhvillova një bisedë shumë të këndshme. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.